Bile shpesh ju përmendi edhe kur këty, sidomos kjo mosha madhore, maturantët, ato 2-3 javë të fundit, ju përmendi edhe lidhjen time me Dafinin, që kemi qenë student, dhe është mirë, është për mu, jam shumë i kënaqur, po besoj që edhe nga ana Dafinës. Po është mirë dhe është ndjenjë e mirë kur dy vetë jetojnë bashkë dhe janë brenda një profesioni dhe kanë çka komunikojnë edhe në shtëpi, po edhe me punë. Dafina Muhabeti nuk ju hargjohet. Jo, hiç, asnjëherë. Asnjëherë. Ne jemi përndryshe muzicentët në Kosovë është komunitet i vogël. Ka pak, janë muzicent të shkollun, janë pak dhe njihemi të gjithë jemi kolegë mes veti dhe kjo ana që me qenë brenda familjes dy muzicent, unë për veti e shoh shumë të mirë dhe i inkurajoj edhe të tjerët që edhe studentët dhe të tjerët që nëse ekziston ajo lidhje, pse jo, është shumë e mirë se ardhën, se është një mbështetje e madhe. Qoftë edhe nga burri apo nga gruaja është një mbështetje e madhe kur janë dy vetë brenda një profesioni.